bënë rreth një lagje të hoqës së qytetit të dielën kishin dalur për të larguar ujin nga rrugët që kishte vërshuar për shkak të një ure në të cilën ishin vendosur dy gypa dhe se nuk i plotësonte nevojat për depërtimin e ujit duke shkaktuar vëshime. Banorët e kësaj lagje, me Vlon Berate Nafik Rasniqi, ankohen se këto vëshime janë kryekëput si rjedhoje projektit për plot mangësi i cili është realizuar nga komuna Prizrenit në bashkëpunim me kryesi në këti lokaliteti. Une për 80 vjetë kominim, kjo ka marrë dhe shpija, e këta kshilat e qëtashme u dheksia, morën edhe me gypa. A projektin a i bom para 2 vjetëve. Unë e kom dalë 73-ën këtu. Lumi ma i rrezikshët bom me gypa. Atje kur nuk kanë pas probleme me lumë, se s'ka aty lumë, është një vi e ujt, e si me thonë ma shkurt. Edhe projekti ka qenë për më maru kjo rrug e kjo ur, po kjo ndodhë me këta kryetarë. Kjo sartë bjerë shi i burifor, ndodhë që shtu bomet, që kanë bon këta kryetarë të tundi që janë këtu, dhe me komunën, shka i bojnë projektet atje, dhe ku shkojnë pare, që shi vjedhin ata me këta, zdijet. Si thanë edhe këta, ur kanë prish të reja atje, edhe bageri kure ka prish, ka thonë ur ma të forës këmë pa. Dhe kanë nreq urë të shpia një këshilit të tundit që atje. A projekt jo konë si thanë dhe këta që 2 vjetë që të mu bon ura. A da thonë se sa e që sasia të reshurave është më lartë, gjithmonë të tyron që të intervenojnë në shblokimin e rrugëve të lagjës që vëshohet nga uj dhe para që të rëzik sidomos për levizin e lirë të familjeve të tyre. A da po ashtu kërkojnë nga komunat që të merët seriosisht rreth transparencës dhe lishmërisë këti projekti i cili si pas tyre ka shumë mangësi. Këtë blokume jemi, që? Shpeshikni. Ta shpesë më marrë na iniciativë, më marrë 150-200 euro, më mledhë nga që kjo logja, edhe me ardhë me qenë me bagerë, ku pe qenim prap pozinje, se jonë gypa janë këtu. Për familin më zoma keqë, ku me majtë në mentë, ku po shkonë fëminja, a po kalonë mirë, a po përmerë uri. Këta me pasë une, kjo qeveri, ta që ka marrë kjo, vetë vendosja në Prizren, e njeki këtë procedurë dhe i këshyri shka janë bon këto projekte dhe kush mi hanë këto pare dhe shkap dhe nuk bojnë kur gjonë këtu me dy ceva e kanë lënë këtë urën, dy ceva kushtojnë 200 euro i kanë shtin dhe që shka bon sërë që i bjershin. Në anën tjetër, kryetari i fshatit, Rashid Bytyqi, thot se projekti i kësaj ure ka qenë intervenimi për koshëm dhe se këtë vit apo tjetëri në vim do të ndërtojt një urë që do të përfshijet në një projekt më madhor të një rrugët të rëndësishme e cila do të lidhë të lokalitet me vendbanime tjera. A i akuzat e banorëve i vlerëson të pa baza duke thënë se në atë lagje nuk kanë munguar edhe investimet të tjera. Kjo urë, këta gypët vendosër aty, janë me afat shkurtër ose të përkoshëm, sepse ne në planin tonë, që do të ndërktojmë një rrugë kryesore, do të ndërktojmë edhe dy ura. Këtë urën egzistuse që janë këta gypët futun aty, dhe një urë pak ma poshtë, një 300-400 metra, e cila do të lidhë fshatra tjerë poslisht dhe fshatra tjerë të Vrinit. Ne jemi të vetëdijshëm se këta gypa nuk mund me i përballu prurjeve të lumit gjatë vërshimeve. Prandaj, me finalizimin e rrugës, përkatësisht ndërtimin e rrugës së re, dhe si pas ekspertave që të kanë me bënë planin për urën, varsisht do të nga të regon edhe pozicionin e urës se si do ndërtohet. Qoftë kjo të këtu të gypat egzistus, apo në urën poshtë. Disa banorë të asaj lagjës thënë që në kanë lanë anash në përgjësi edhe komuna edhe kryesia fshatit diqysh të këna bëjnë hesap. Sa e në vërtetë? Kjo nuk qëndron, nga se ne si këshill i fshatit i kemi prioritetet tona. Edhe shikojmë ku do të kryhet, ku është prioriteti më i rëndësishëm. Ky prioritet do të ndarshëm, do të bëhet puna aty e këtyre projekteve dhe rrugëve, që ata edhe kanë muhabit se si do të bëhet, kur e keni edhe rrugën e cila do ta lidhë aturën në hyjmit të fshatit, me këtë pozicion do ndërtohet edhe rruga tjetër, edhe ura në të ardhmen. Lidhur me këtë çështje, ne kemi kontaktuar drejtorin e ri të shërbimeve publike në Prizren, Levent Kasemi, i cili tha se nuk është në dieni për këtë problem dhe shtoi se është i gatshëm të shqyrtojë këtë temë pasi të ketë marrë ndonjë kërkesë zyrtare nga banorët e pakënaqur.